ndjeshmërisht valutor për ditën e sotme. Kemi ndonjë rritje, ashtu sikur se kishim edhe të temperaturave. Dhe në fakt vihet re që euro, me që jemi tek euro, ka një rritje të lehtë krahasimisht me ditën e ndjeshme. Sërish vazhdon të jetë në vlerat e ulta, konvertohet më pak se sa 1:1. Jemi në këto vlera, blihet me 99.8 dhe do shitet me 100.6 lek, ndërkohë që poundi britanik për ditën e sotme do blihet me 117.8 dhe do të shitet me 119.10. Shkojmë tek dollari, i cili do të blihet me 92.1 dhe do shitet me 93 lek, dhe mbyllim me frankën zviceriane për ditën e sotme, e cila do të konvertohet në këto vlera. Shitet me 103.3 dhe do blihet me 102.3 lek.